Nafta ruse është rikthyer në tubacionin Druzhba që del nga Ukraina dhe shkon në Ungari, Slovaki dhe Republikën Çeke. Kompania ruse Transneft ndërpreu të martën furnizimin pas bllokimit nga një bankë evropiane për shkak të sanksioneve kundër Rusisë. Tani fal marrëveshjes së arritur midis Rusisë dhe Ukrainës, situata është shqetësuar. Embargoja BE-s e rënë dakord në muajin maj ka prekur naftën ruse të importuar nga deti, por ka lejuar furnizime të përkohshme nëpërmjet tubacioneve për vendet pa dalje në det. Rusia shkurtoi furnizimin me gaz natyror në Evropë pasi shumica vendeve refuzuan të paguani në rubla dhe jo në dollar ose euro.